2 ndeshje, 2 fitore në 180 minutat e fundit dhe Veleçikula në fundin e renditjes dhe tashmë në kuotën e 6 pikeve është vetëm në pozitë me Komode. Fitoren e Rallës Koplikasit e kanë marrë ndaj tribunit pas ditën e shtunës në fushën regjistruesi. Golet e ujkët në pjesën e parë të Tomës në dytën i kanë dhënë fitoren 2-0 atyre në këtë takim, shumë të rëndësishëm përballë Pukjanëve që patën mundësi të ngushtojnë shiret në fundin e takimit, por gjuajtja Dodës nga pika penaltis është pritur nga portieri Vjerdha për trajnerin e Veleçikut Besnik Duli. Kjo fitore do ndihmoj shumë skuadrën për çrinë më tejshme në kampionat. Mendoj që ekipi jonë, pamarësisht humjeve që bam javët e para, ekipi ka arë në rritje nga java në javë. Dhe kjo të regon edhe me loj edhe me rezultate. Por, diçka do të them për ndeshën e sotme, ku ekipi të tribunit ishte një ekip që luan dhe futbol, kishte mendim, na vuri në veshtërsi disa herë, dhe unë faktikisht e kisha përgatit ndeshën në mënyrën më taktike të mundshme, sepse e dija që kisha përballë një kundërshtar direkt dhe një rival shumë fort përpara. Dhe faktikisht ashtu rezultoi dhe arritëm qëllimin, fitojmë, duke pas sot edhe dy sulmuesit tan që hapen serinë e golave, si Ujka dhe Toma u zhbllokuan dhe kjo është një premisë për të ardhmen përsëri që ekipi jon të vazhdojë në vazhdimin e lojrave të mira dhe të marrë pikë në çdo ndeshje. Ndërkohë trajneri i tribunit Kërnaja deklaroi se kjo humbi do ketë ndikimin e vet në skuadër. Sot nuk e di as vet, nuk ishim aty ku jemi zakonisht gjitha ndeshjet. Kemi luajtur ndaj ekipe kryesuese dhe nuk kemi pësuar shumë gola. Sot ndodhi me dy gabime vendos një goditje standarde ku pika jonë në pikën tonë më të fortë na goditi e meriton. Kjo është merit e Veleçikut, gabimet e jonë, gabimi jonë, duhet pa shohim përpara. Seriozisht kjo është hapi i gabuar, seriozisht kjo është hapi i gabuar që do Zoti nuk do ndikojë. Kemi dy ndeshje brenda, duhet marrim pikat maksimale që të shohim përpara. Ndeshën Rallës Veleçikut do luajë në peqin e shkumbinit, një sfidë kjo shumë e vështirë. Megjithatë, dy fitore të fundit kanë rritur besimin në kampin Koplikas dhe padyshim që edhe Rallë do tentojnë të marrin pikë.